Apo se hanë kështë është Kosovari, rëpshimi, ku Kosovari, ka ka ka, ku ku ku, po, mi qiu, rëp, pa që qikon e vlajt, kone lus, ma kanë qi fort, mi kanë shkërdhit këtë rëp të shpis, kone lus, hey, you have 1 euro for it? Brother, 1 euro for it? No? Ish isha brother. Futja me blok, me patriote. Futja blok, shia rëp. Futja kuqevarit. Bravo, të lumë bëfa. Ashtu, që ke mirë ti. Që ke pidhja sams. Ashtu që ke bukur, ke patriote ime, ke moderatorja çuna. Ko ku i që syla, o syla, ku i ke të tjekë nga moderatori? S'kim punti. Ja ka bo blok, ja ka bo, po dele hynir. E erë pëshimi. Ku t'ja dhe ja patriote? Ku t'ja sa është rëpshim Kosova, është dem baba dem. Po se nga pro krizën, se unë ja qip, t'ja shtuk edhe familjen ati. Edhe familjen ja shtuki. S'pas familja ti s'u shef bën TikTok. A Kosovar janë rëpshima këto marrë, këta, këta Kosovar, ta kupton për të gjona janë rëpshima. Po, po, janë rëpshima, deklarum. Për me shi shikat e motrës, për me shi shikat e vllajt, për me na marrë karin gujneve Shqipnisë. Janë rëpshima, dhe janë specialista. Janë pjedh motrë të deklarum, me, për me të vra, për me të hangër karin, të rrin karin. A kupton, që të punë s'janë, për me bo qështu si qështu bësqimli që janë nisha, me shi shiken e vllajt, shiken e motrës. I shin të, a kupton, gratë e vllezeve. Ai patriot, ai ka po ja si ja shiva motrën. A ta he. Ja tani do lypja edhe pak për sa shtohet fluks, se s'ka shumë lëvizje. S'ka shumë lëvizje. Po si m'ja he kjo më po. Apo patriotet, ja heka pas din, kur mos dish. Aq si kështu, pas të kaq lek ato më rëpshima Kosovë. Rëpshimat e Kosovës, është që kaq lek kanë, kanë një 30 euro, që gjithë si pjedhë romsha. Nga 10 pikë, nga 10 pikë.